Zonja Brau, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Krahas kënaqësis që u rikthyen në shkollë pas kaq muajsh, fëmijët dje u hasën në fakt me shumë vështirësi. Nuk mund të takonin shokët, mbajtja e maskës. Si do të ndikoj kjo sjellje e re, ky normalitet i ri në të përditshmen e tyre? Vërtet që dita e parë e shkollës, si çdo fillim viti, u shoqërua, siç është bërë traditash më me emocione, me atë ankthin, si do jetë shkolla, si do jetë fillimi, me atë përmallimin e natyrshëm për shokët, për mësuesit. Por këtë vit, me sa kuptojmë dhe shohim fare qartë, do të ketë vështirësi dhe do të ketë ngarkesë të shtuar. Janë rregullat e mbrojtjes dhe parandalimit kundër Covidit, janë rregullat e higjienës, janë të gjitha masat mbrojtëse, siç tha dhe ju, mbajtja maskave, ruajtja distancës, pritja në radhë, larja duarve, higjienizimi duarve, të gjitha këto janë veprime të shtuara të cilat jo vetëm fizikisht i vështirësojnë nxënësit, ashtu siç dëgjuam edhe në kronik, ku një pjesë e tyre mund të kenë vështirësi për të mbajtur maskën, një pjesë tjetër e kanë vështirë për të ruajtur distancën sepse mund të jenë të vegjël ose sepse mund të mos ketë hapësirë mjaftueshëm, po nga ana tjetër edhe me vështirësi të një natyre psikologjike, duke filluar me ankthin, sikletin, frustrimin, inatin, por edhe trishtimin. Janë disa emocione të cilat vinë si një paketë shtuar bashkë me këtë paketën e masave për mbrojtjen kundër Covidit. Janë emocione të natyrshme, qoftë për fëmijët, por edhe për të rriturit, për prindrit. Siç e kemi parë ditën e djeshme, siç e kemi dëshmuar në pamjet filmike, ku nga një anë më shumë janë prindrit, me sa kuptoj, në konfuzion, se sa fëmijët. Po, si ndikon tek formimi fëmijës, rritja e saj, sidomos tek më të vegjlit, distancimi? Ne gjithmonë kemi atë parimin që duaj e shokun, duaj e shoqen, si dhumir, tani themi ruaj distancën, mos u afro, mos e prek, është komplete kundër ta. Është vërtet, ne jemi prej natyre të ndërtuar në një mënyrë të tillë që kemi nevojë për kontakt fizik, kemi nevojë të shprehim emocionet pozitive, por edhe negative, përmes prekjes, përmes përqafimit apo puthjes. Por prej muajsh tashmë jemi mësuar me një rregull që këto veprime nuk mund t'i bëjmë, pra të shkojmë, sepse kështu e do rregulli, kështu e duan masat mbrojtëse, kështu e duan udhëzimet, profilaksia ndaj këtij virusi, ndaj kësaj sëmundjeje për të gjithë ne. Patjetër për fëmijët duket akoma dhe më e vështirë kjo gjë, sepse fëmijët kanë nevojë të komfortohen, kanë nevojë të qetësohen, për shembull ditën e parë të shkollës, ata që shkojnë për herë të parë, kur nëse janë duke qarë apo nëse janë në konfuzion dhe të pasigurt, por edhe fëmijët më të rritur sigurisht teksa dëgjuam që një pjesë e mirë e tyre kanë shprehur mallin për shokët dhe shoqjet e klasës, por pa mundësin, duke u konformuar me rregullat, për t'i puthur dhe përqafuar ata. Thënë këto, pa tjetër që e dim që është kundër natyrës ose është e ndryshme nga prirja jonë natyrore dhe prirja natyrore e fëmijëve, mos kryerja e prekjes dhe mbajtja distancës, nuk do jetë e lehtë, sigurisht, por janë mësuesit atje, janë prindrit që her pas here do i kujtojnë fëmijët për rregullat, dhe për fëmijët më të vegjël, sidomos ata të ciklit fillor, edhe për fëmijët e kopshteve natyrisht, do të jetë nevojshme her pas here që të kujtohen rregullat, dhe përveç të kujtuarit me gojë të rregullave her pas here, që çfarë duhet bërë, çfarë nuk duhet bërë, për shembull në ambientin e shkollës, të nevojshme janë edhe këto etiketat ngjitse, shiritat apo mjetet që ndihmojnë në vendosjen e distancës apo në ruajtjen e gjitha rregullave. Dita e parë, e thatë edhe ju, ishte pak frustruese për një pjesë të madhe, në fakt jo vetëm tek të vegjlit, por edhe tek gjimnazistët, sepse kthehen në shkollë me rregullat komplet të ndryshme, në distancë me shokët, me shoqjet e tyre. Çfarë duhet të bëjnë? Çfarë ju rekomandoni prindërve? Si duhet të sillen ndaj fëmijëve tyre që këtë frustrim që kanë në ditët e para, sidomos në shkollë, ta rinë ta largojnë del nga dal? Prindrit kanë një rol të rëndësishëm, sepse ata janë personat më të rëndësishëm për fëmijët,
pa diskutim, por për te i kësaj, ata spari duhet të punojnë me veten e tyre, në mënyrë që përmes përballimit më të mirë të situatave të vështira të ndihmojnë edhe fëmijët e tyre. Unë besoj dhe me sa kemi parë gjatë saj kohë, mënyra se si prindrit i kanë menaxhuar situatat e vështira gjatë muajve të kaluar, mësimin online, vështirësit familjare, vështirësit financiare, pra të gjitha gjërat që kanë karakterizuar familjet, pa diskutim kanë ndikuar edhe tek fëmijët, e shëndeti fizik, por kryesisht psikologjik i fëmijëve. Kështu që nëse për shembull prindrit gjatë saj kohë, gjatë kohës së karantinës apo izolimit të detyruar, gjatë kohës që mësimi ishte i detyruar për të bërë online, kanë qenë të fortë psikologjikisht ose edhe elastik nga ana tjetër për të përballuar kërkesat e reja, për të përshtatur ndaj ndryshimeve të fëmijëve të tyre, por edhe ndryshimeve jashtë mjedisë. Pra le temi sa më rezilient, sa më të përshtatur dhe sa më mirë ti kemë përballuar prindrit vështërsit deri më sot, besoj kjo do t'i ndihmoj dhe do parashikoj edhe një përballim më të mirë sot e tutje. Pa tjetër, fillimi i shkollës, shkuarja në klasa, shoqërimi fëmijëve për ditë, edhe me turne të ndryshme, jo domosdoshmërisht në mëngjes herët, por për një pjesë të prindërve dhe gjatë paradites, për shembull ora 10 e gjysmë, 11 e gjysmë, por edhe mbas ditës për shkak të detyrimit për mësimin me turne, pa diskutim këto janë kërkesa të shtuara për prindrit. Prindrit të cilët janë në punë, do duhet të marrin leje, do duhet të shkëputen nga puna të paktën dy herë për të çuar dhe për të marrë fëmijët nga shkolla. Mendonin se çfarë mund ndodhi në familje ku familje që janë monoprindërore, pra që mund jetë vetëm nëna ose babai që janë në punë. Kjo do të cili një ngarkesë të shtuar, do të cili një konfuzion, angst, zemërim, do të ketë reagime të forta për disa prindër pa diskutim, por unë besoj që kemi nevojë për të mësuar se si t'i përballojmë situatat e vështira. Vetëm duke mësuar ne të rriturit, duke u forcuar ne të rriturit për të përballuar situatat e vështira, për të zhvilluar edhe mekanizma të reja përballimi, pse jo? Po edhe nëse kemi shumë vështirësi të mëdha, të kërkojmë ndihmë nga të afërmit tan, të kërkojmë ndihmë nga profesionistët, të kërkojmë ndihmë ndoshta nga një fëmijë i cili mund ta ketë fëmijën në të njëjtin orar me fëmijën tonë dhe nëse do mundet na ndihmoj në një ditë, ne do mund t'ja kthejmë një ditë tjetër. Pra, unë i ftoj prindit dhe sugjeroj që ata të përpiqen të bëjnë më të mirën duke shfrytzuar të gjitha burimet që kanë në dispozicion, sepse mënyra se si prindrit sot do përballojnë gjithë rregullat e mbrojtjes kundër Covidit, gjithë stresin që karakterizon fillimin e shkollës në këto kushte pandemie, do të jetë një model i mirë se si fëmijët e tyre do përballen me të njëjtën situatë, me të njëjtën ngarkesë sot por edhe në të ardhmen me fëmijët e tyre. Zonja Brau, ju falenderoj shumë, ju uroj ditë të mbar. Faleminderit, ditë të mbar.